Kush është këtu nën dhe ka kaluar nga materniteti vjetër e di se çka hequr, por ky maternitet i ri ja vlen që të shkoni edhe një herë në maternitet. Dhe për disa arsye, nga cila unë nuk ka nevojë t'ja u them gjitha, por ama mund t'ju them që spari shërbimi është fantastik, së dyti, falë e curis pozitive që kemi pasur, tani bebet vinë me lek me vete. Sot kemi qënë atje dhe kemi takuar disa nga bebet që kanë ardhur me lek me vete, dhe nuk është pak, se është jo vetëm çështje lekësh, por është dhe çështje frymëzimi dhe çështje solidariteti. Duke i parë të gjitha ato nëna që kishin në krah evlatët e rinj dhe evlatët me çeshje nëpër djepe. Nuk po ju them edhe arsyen tjetër që është themelorja pse duhet shkoni prapë maternitet, por nëse juve do bëni edhe një xhiro këtej nga materniteti, do të kemi në të ardhmen korçarka të bukura për cilat ka nevojë vetëm Korça apo gjithë Shqipëria. Më shumë. Ndërtimi i maternitetit të ri është një nga gjërat. Por ndërkohë në spitalin e Korçës kanë ardhur edhe 15 specialistë të rinj. Pra, boshllëku i madh i krijuar në vite për shkak të një absurditetit ndodhur përpara se sa ne të vinim në qeveri, ku u mbyllën specializimet dhe që solli një rënje dramatike të numrit specialistëve dhe të vetë shërbimeve specializuara në spitale jashtë Tiranës, tani më është duke u mbushur pasi rihapja specializimeve me qeverinë tonë ka bërë që tani të kemi numrin e nevojshëm të specialistëve për të çuar në të gjithë spitalet e Shqipërisë. Dhe faktikisht, Korça, që ka pas probleme të madh çështjen e specialistëve, sot ka një ndërthurje të shkëlqyer gjeneratash me specialistëve më të vjetër që janë këtu dhe specialistëve të rinj që kanë ardhur dhe do të plotësojnë të gjitha nevojat e spitalit për shërbime, duke bërë që të mbaroj historia e udhëtimeve për në Tiranë për të lindur një fëmijë apo për të marrë një shërbim specializuar. Nga ana tjetër, sot të shtu me mua dhe Ministria e Arsimit, kemi pas një takim me studentët ekselent të Korçës, dhe është një mesazh për gjithë studentët, po për gjithë prindrit, që për fëmijët që dalin mirë me mësime, ne tani më kemi hapur një rrugë të re trajtimi me punësim. Dhe kështu adresojmë dy çështje njëkohësisht. Nga njëra anë çështjen e atyre që dalin mirë me mësime dhe për shkak të 1001 arsyeve, po në radhë parë për shkak të mungesës së meritokracisë në shumë vite e kanë të pamundur që të hapin derën administratës, dhe nga anë tjetër mbyllim derën administratës për shumë nga të paudhët dhe zuzarët që e bën rrugë që të futeshin në administrat përmes klientelave partijake, përmes tarafeve, përmes rushfeteve kështu me radhë. Për të gjithë studentët më të mirë, ne do të garantojmë punësim të drejtë për drejtë. Punësim të drejtë për drejtë nëpërmjet rezultateve të tyre në universitet. Pa konkurse, pa vendimmarrje nga drejtor, pa vendimmarrje nga ministra, por me një vendimmarrje automatike nga platforma e kompjuterizuar që merë kërkesën, bën klasifikimin bas rezultateve dhe kush është i pari, zgjedh i pari, kush është i dyti, zgjedh i dyti, dhe kështu